gehen wir zurück zu ihrem Stammbuschkrieg. Yes, I did, Chuba. Most better spatoi by a park. Yes, I did. But your sound. Yeah. He used to block. Put each part. So figured. Ich soll den Schatten gleich in die Kirche noch in diese Schule. Hallo. Sammy. Wo fick Televisori? Televisori. Ja, nuk jam uel, jam zoti klart, ju lutem. Lere shakat më njano njeri, po dërgoj dika këtu të shohi televizori. Po asë gjë s'kam prekur, po asë gjë s'kam prekur, po është televizori, muti. Po t'je doshë të hotel këtë televizori. Ja? Spirem? Ja, spirem? Një minut. Alo? Nuk e ka faj spina, është një tjetër, pa e reguloj vetë. Himself in the basement for hours. No one was ever allowed to hear the sound. I don't want to hear the sound. No, I mean, no, I didn't sleep. Më thot, mu e ka faj spina. Kur më drejtojt me zoti klarë ka derë, do t'i them kje kishe faj spina. Më djallë Bjerë, bjerë, se nuk e fikë televizorin unë, të një gjundesh. Ja, unë e ti. Ti që është? Unë jam e ti. A, ti që e ke? Ja, unë e kërë unë jam. Një minut. Një minut. Një minut. Një minut. Një minut. Kjo është puna më të gja? Kjo është puna, e? Është prishu prava dhe jam bëllu brenda. Dhe gjo këto, shko pak atje poshtë, e thuaj ati djalit, sendit, se zoti Knark është bëllu brenda. Po më të ka fajnë dhe djalë? Re? Rezja, rezja, po shko atje poshtë, e thuaj ati djalit, se zoti Knark është bëllu brenda. Po shko më do vjetë e jatë në kaluar, që më të mund të të hapës në porë, të të gjithë vetëm. A në shumë më të të shtra porë, po. Ja, ja, ja me lu hapu, që ke pete hapa. Ota njështë me vaj. Shëmë se lu e me vaj, do të njështë me vaj. Do t'jam vafshin të gjithë. Mirë e thotës. Qa është të mërbur? Sigurisht, nuk bion të të mërbur. Pra sot është të mërbur? Po pra e mërbur. Ske të e fajnë të mërbur? Mërbur. Sotës, djehë të javë. E banë parë gjithë javën? Jo, më të djenë ndonë, të djenë në isha në parë. Qa për kërkona të? Revistë, që. E ke në të qetur? Pse e vura, djemë, pse ma vura në të qetur? A ke ngrënë si duhet të? Shpresoj mos kesh ngrënë prap në ato sanduichet me mish lopet konservuar. E sot një është? Sigurisht më që e sot mja vërajeti dhe gjithdo të mërkur, apo jo? Edhe sot është e mërkur, gjagja, e mërkur. Mira, mirë, mosë më dhe, një bëjtje përë, se nërin e kaluar e kam lëtëzuar. Ja, shë e këtë ti? Qartë qonë? Këtë që po shohë unë, shë? Në këtë ati unë që po shë e dy musical filluan provat sot. E mua s'më thirën për audicion. Por se s'më thrasin për audicion? Nuk ishte rol për ty, aty njëri është musical, rock, për drink, kurse tjetri kishte vetëm role të zakush. A punë madhe fort, se s'luaj rol se zakun, ku kam luajtur
Më 1970 rogjë se zapo, kur do si unë, aktorve, u mërëshin vesh fjallet, jo si sot. Po më vjen keq më zapo, nuk jeti aj tip zezaku që kërkojnë ata. O zoti ma fungrin nga shtotët. Po zapo të kaloriferin, grojnë e njerë këtu? Po pëse këtu që të dhe më, pas ka vdekur Sol Burton. Kus ka vdekur? Sol Burton, kompozitori. 93 vjetë, që i mbipu dhe këtu. Vise, vise, këtu, vise, të oftofe. E një jam mirë. Dhe vedhëm që ishte njëri i lik, njëri i poshë, shumë, shumë i lik, atë shumë të ti më të kushtu këtë doni. Se për nga shpëtot, ku këmë thua ti? E ti, qëfar këndë është ka shkruar? Këndët më të poshtë në botë, këndët më të ndyra aty e ka shkruar, së është bërë, në bërë mëndë atë, lejti, lejti, bi, maj, bejti, lejti, se këndë është ajo, e. Pasore të vëndit, mirë bërë i qëftiqë. Gjagja, kaloriferi është aku, no? Nuk të lëtë banosh në këtu. Do të gjej apartament tjetër. Kam 7 vite që ta kërkoj se ndryshe do smuresh. Po purot, nuk e sjell. Purot nuk të bëjnë mirë. Ku i ke purot? Po ti e di që doktori ta mos pish më puro. Nuk të kam sjell. Në mi maj purot, them. Po qa purot, mos të më thashë që nuk kam të një haroj purot. Ku i ke, këtu, në qandit e? Në fund qandës janë. Kam sjell vetëm 3, edhe se na fundit, ta dish. Si ke ka shpia, fëmijët, mirë janë. Po pse kanë që pa pritur fillove të interesosh për fëmijë, ti po nuk të pi ujë, po gjatë nuk të sjell të kurë, po të them. Jo, jo, desha dyja vetëm si i ke fëmijët. Mirë janë, janë fëmijë të brekullushëm, falenderit shumë. Bukuri, edhe herën tjetër, si i burët më të më dha, jo si këto. Fëmijët, po, fëmijët. Ti atë emrat nuk u di fëmijëve. O gjatë si kanë emrat fëmijët e mi, Milli dhe Sidni. Amanda dhe Michaeli. E pse, së të përqenë Milli dhe Sidni? Nga shkuar mëndja në njerët ja vërë mratë Milli dhe Sidni. Ja harove dhe sajove shpejt e shpejt i qka? Mirë. Që jeti, haronë, gjitha. Ata e tinë ata se ku qëmë unë. Filët ata. Amanda dhe Sidni. Amanda dhe Michaeli, më përthe Michaeli. Qarë të din që ke që një udi varjetesën? Ama, që që dhe janë tre vjetë që pasë të ti të mbajnë mënda ta varjetenë. Mirë, mirë. Aftur nuk e kam arritur. A u ke thënë ti, se kam dalë 7 herë me ratë të hetë, Salivan? Po ku e njërë të hetë, Salivan, me janë tre vjetë që po të themë? Qa po po në shushko, mos të ndisë purën tani, gjëgja, gjëgja. Ama dhe fjalli që dojnë ndesësh mas buke? A kam ndesur, po në zjerë gjëtë ty më purë, jo. Ti kështë e bëngoj? Jo, po bëja prova, shfaqen e kam pas buke. Qdo? Unë jam në biznesin më nervajitës në gjithë botën, po vetëm kur vi këtu ke ty të mërkura dhe ngrije nërva, që di ngrije? Mirë, mos e jam, se unë kam sigurimet shëllërore. A të duket për qeshur kjo? Po i që më fare, fare së shpër qeshur. Po të kishe sa të pak ndjenjën e humorit, do kishe dhe se pikërish kjo është për të qeshur. Unë ndjenjën e humorit e kam të paparë. O si, si vë tatë që qeshi vetëm një erë një jetë të ti, më 1974. Po si mund të qesh me kur qënë këtë gjëndje? Gjithë ditë rrime pijamën e një apartament akut, tot. Shikon telenovela në një televizor 35 dolarës, që i lëvita i shpejt figura gjagjata edhe ty shumë shpejt, do fillojnë dhe të rotullohen sytë në ftyrë. Dëmë nuk ha. Për të dalë nuk delë, se do mos do nuk ditë mbyllësh derën. A të kujtohet kur mbyllën banjë gjithë natën? Po ti mirë që banë buka tjërë, se ndryshë do nga kështë vdekë nga unia. Ky lloj humorit të përqen ty. A ma jep pjallu që do hasi duhet? Po shi, po shi, po shi, do hasi duhet, po shi, do vesh pasumin blu, këmish në bar, këpus të zeza, ja, po shi, po shi. A të qesh më tani? Ti të mos qesh në gjeq, po ti interesohesh të më gjesh pun. Po ti e dista ko kam që përpijgja, po nuk është e thjesht. Nuk ka shumë punë të kjo të gjarë. Shumita janë të reklama, të da aty e diti. Nuk i ke punë të dyst. E gjatë. Reklamën e patatinave e tje, fjallën di, se kishë omë fajnë atje. A e lëmë mi mobilin e patatinave, ha? Ose, për reklamën e makinës rojes, nuk të bëri për të qeshur audicioni që dhe ashtu më për të? Po, si jo më të shkrin të gazit, se ty të dridhe i dora. O, gjagja, po si mundi bësh reklamë makinës rojes duke të dridhur dora, më shpjegon? Po, për ujnë mineral, përse së më sigurove një audicion? Po, unë të kam siguruar 20 dhe rita një mërë. O, shtë kejtë e katë, më sigurosh 21? Po, sepse të ka dalë nami që nuk mbanë mën batutat. Edhe do mos do njerës dhe që mere me këtë punë, nuk janë më të interesuar. O, unë nuk mbanë mën batutat. Nuk mbanë mën batutat. Kur ka të dhe kjo, se së më kujtojë?
të rëqova në audicion për patatinat lesa? Unë të dërgova në studio, ti qarë bëre? Gjëgja, qarë bëre? Harrove adresën! Mirë, mos duhe që mbajmë në batutat, se batutat i mbajmë në përmukuri, emrin e po, për produktit, atët që mbaj ka bërë, atë po. E si the ti, e kishe emrin, si? Lesë, patatinat lesë. Pa thue edhe njërë. Patatinat lesë. Ja, pra, se majmën se nuk të ngasmon, e di, nuk të bënë për të kjeshur, e di, përndaj se majmën, si e kanë emrin? Patatinat lesë, ka zëmë shmonë. Në me qik të bënë për të kjeshur këtë emrë, po jo këto. 27 vjetë kam në këtë profesion. E që gjëra i ti dhe unë drejt të hajë, e unë ti si ti bëjt spektatorë për të kjeshur. Di ti cilat jam ato fjallë që të bëjt për të kjeshur dhe cilat jo. Ma ke thë një 100 herë, dhe vitani gjëgja, fjallët që përmbajnë bashkë tingëlore në këtë të bëjt për të kjeshur. Ose ti nuk e di e këtë, ama jo. Se fjalla po nuk pati një kë brenda nuk shkaton kur të qeshura. Do të mund cilat janë ato fjalë kupton. Kum? Kungull po. Kukurec. Kukurec po. Kriç. Kriç po. Vic jo. As rosto vici nuk të bën për qeshur. Zotë, po këtë ma ke sjaruar që kur kam qënë kalama, more. Kalama po. Kalama po. Të bën për qeshur. Karkalec. Karkalec, po shi. Karkalec. Dabën të qeshur. Gjate, mua më duhet këthejë në zyru, po vilin duat platë në ty për diçka unë, o. Ti e më morën telefon në tatë CBS-i. Casey Carver e mërë njeri ju që të bënë për qeshur. Robert Taylor nuk të bënë për qeshur. Po fa nuk dëgjom? Po të dëgjom, po të kanë marë ata të bisit hesit të dëgjom. CBS-i. E mirë, përja e mërë si të duështi. CBS gjagja ka një program madhështor muajnë tjetër. Êshtë një orë i gjusë në program për estradën. Edhe po përpishën të ftojnë disa nga emrat më të njohur në historinë e spektaklit. Ma dje gjagja. Po përpishën t'i mbushin mëndin edhe Filip Wilsoni që ka prezentoj programin. Ky djali pa, aj nëse që shumë, aj të bërë për qeshur, me atë hundën e shtrapër, po kur për atë parë rukën në kokë, ka nëse, aj të bërë për qeshur, si e kishë e mërë, aj, si. Filip Wilson, nuk ka kë emri ati gjagja. E po është zezak. Zezak, e pa kërë në fund, e më reshë një më jo. Ma reshë në më. Gjota, në gjëtë atë të tema e spektaklit. Një minut, cilja është tema e spektaklit? Tema e spektaklit është historia komedis, duke përduar, që nga Greqia e lashtë. Estrada varietis, deri në ditët e sotme. Që shme gjetë edhe mua një vend në këtë spektaklit? Kam gjetur? Vetëm. Me ljuësim. Unë s'kam vend në atë spektaklit. A mund të mbaroje? Ti mbarove që kishe për të thënë, për gjithja ime është jo. Si, nuk mund të presër sa ta qoj pjallin dherin fund, pare se tuash jo? Dhe pak të na mund të diskutojmë për 2 minuta? Jam i zënë. Në qare i zënë? Duke thënë jo. O të lutëm, kimi është tinë të mdëgjosh dherin fund, sa ta se bjesit mu lutëm. E mërvesh, mu lutëm! Fol pak më shpesë se do të gjosh edhe një tjetër jo. Më thanë që historia komedisë nuk do ishte e plot, pa një usin edhe Clarkun, që një ishin e emrin djemë gazmor. O gjagja, zëvëndës presidenti CBS-it, ma tha, këtë në redonë. Zëvëndës presidenti të tha, këtë. A i, ma tha, orë ishte fanë si juaj të tërbuar, juaj një të përmëndës gjithë skeqet një nga një. Vim, në të marrin në të bastarën, pëse shmarrin në të? Po do luani vetëm një herë. Do interpretoni një nga skeqet e vjetrare, edhe kaq. Gjagja do ju paguajnë 10.000 dolarë. Janë 5.000 dolarë për kokë. Shiko se ti ka shpara nuk i ke parë në 2 vjetë, o? Jo, s'kam nevoj për para. Unë jam vetëm e ti. Dë kostumet mira i kam. Lavdi zotit në shpi, mace, nuk kam. I lundur, ja, s'kam me. Jo, ti nuk je i lundur, si lundur, ti je i trishtuar. Jam, i lundur. Dukëm si i trishtuar. Po ti po vdes më për të punuar prapë. 6 herë në vitë më merë në telefon në zyrë, më është mbushu të njëzaj punës, plëk më mesajë që më në ti. Dhe ju përgjigje telefonatave të mija dhe s'ke për të marrë ka shumë mesajë. O, po në të marrë telefon qdo ditë, më viktu qdo të mërkur, më dijel, në shi, më po me grip, me dikserin, më dimër, në verë, këtu jam në gjithë kosë. Se, qëfar jeti, postjerje, jo, jem mesajime, unë së të kërkoj të mishë, po ti e vajsa e tim vaj, e gjakojim. E di, që ke bërë, di qka për mua dhe unë nuk e nëhoj këte, e vlerësoj. Po edhe unë së të kam kërkuar në i gjëtë mave, veç në njerë, në një punë. Je vajzë e mirë, je pas i agjente aktorës, je pushke ljabur, pa. Unë jam agjente shumë e zonja, mërë e vështë apo jo?
Gjagjata hajtë reshi, unë jam agente shumë e zonja, mos me thuaj më të jeshtë bret nervat! Dhe unë me qke e gjithë vretë, se për të të shumë punë e madhe forë, se qënë ke agente shumë e zonja. Gjagjata nuk e për zemra, po më dhëmë tu. Po të vdes, po ti mjë vimje zemre. Unë se kam fajnë unë, që ti mërë zjarë, që mërë zjarë. Po ti e kemë, kushe kam? Po ti vjetë e zemrës vetëm të mërkura dhe i kam unë. Po mirë e e të martë vetë. Ashtu, ha? E diqara, nuk e diskutoj në fare me të të punë. Me ty nuk plitet, gjatë. Hishe kam në ndes të këtë. Ja e hoqa. Nuk vino. Nuk të asilëm, as previstën, as purën, as supat. Mërë vesh, as që të kësëm. Ishë, posërë, dojtë falja milën dhe finishë, posërë. O, të gjatë, pëse nuk e bërë për hatërin ti, më pëse? Po, unë nuk po të kërkoj që të bëjë një prapë shokë, në qofë se nuk meri një vesh të punë e madhe e fortë. Po, kjo është shfaqja e vetme dhe e fundit, e kuptonë. Shikote, kur të marrësh pjesë në një spektakl si ky, ata të ujtë gazuar, do bindë do të të lutën që të bësh reklamën. E merë veshme, ata ty do të të lutën për një reklamë, të tonë. O, do t'i pas, o, do t'i pas. O, Gjagja, po mirë më, si të duken kur të shkojnë së dyre dhe t'i them që nuk u mora veshme Gjagja e tim? Si të duken? Tur për fa një zëzë do t'u. Për më vërtet ka shumë aurel Lewisin ti. Por nuk diskutoj më për Lewisin. Por nuk po diskutoj për Lewisin, më përpresin përgjigjot atë si biesit. Shiko që gjasin që se ja hedim poshtë kërkesën, duhet pak të japim një arsyet fort. Sa këtë u bën farëpar? 10 vjetë sa u bën? Jo, 11 vjetë. Si mos do të thuash se ke 11 vjetë pa i folur me gojë? Si kam parë fare surratin 11 pa folur kam 12. Dalë, një sekundë, që gjatë do me thëmë. Një vit të tërë ti e ke parë, po nuk i ke folur? Si shte e letë kjo punë, se shmesh më duhet të fshiesha prapa skenës si mos e shia. Po në skeni, flisje? A ti, jo, jo. I flisja personajë. Po të njose role të qmandurit, i flisja të qmandurit. Po të njose role zëzakët, i flisja zëzakët. Po ati maskaraj, jo, nuk i kam folur. Po, u bërë 11 vjetë, po gjagja. Nuk kanë ndryshuar koha asë, gjithë e ty? Kanë ndryshuar, po si. Ndryshuar, se tani e urej 11 më shumë. Për shfarë, mërë? Si, për shfarë, për shfarë. Se ti, ti bëllë sigur se ke takuar është një herë. Sigurisht e kam takuar, e kam takuar dy herë. Një herë në një bamirësie dhe një herë në një shfashe të atër. Më duk njëri shumë i këmë që mërë. Po, bro, se ke takuar dy herë. Provo të takosh tri herë, një ta urejsh. Gishtin, gishtin. Si them? Me gishtin, gishtin, më qmonte me gishtin, gjose më thoshe si e doktor, kumete doktor, që e doktor. Qa ke është? Se kam dhëm! U të dhëm! Si të dhëm? Po sigur të ta bëjnë 20 vjetë me rrëmë. Mu bërë këto në gjokë si një vullë e zërës. Një me shokë e djes pas dërë ditën që vdikë pa më dhe se kisha tatuash. Kam 11 vjetë që nuk punoj me të dhe një laktuash, nuk është du për akonë. Po punove prap me të, t'ja pjallën dhe të të blej një antiplumë të të. E, ti kujton se se kam parë dhe këtë. Në natë vura një plak qeliku këtu poshtë në libe. Dhe dhe kur ma bëri me gishe theu, gishin dhe e mbajti një muaj dhe më qeliku. Qo, me siguri ka ndodhur diçka tjetër që nuk matua ti. Ose nuk ka mundësi që t'punosh me njëri 23 vjetë. Edhe mos të mbes për të asë një pik dashurie, po të pak të një pik dhimshurie mbetet. Ti dash me të të gjosh edhe gjera tjera me së shru. A i më pështynte në fëtyr. Në skem, kë njeri më pështynte në fëtyr. Pa dashje. Pa dashje, thua ti. Si të kisha mundësi, ta kisha ruajtur, pështynë, ta kisha të reguar, sot e të kësa dite. Po si më gjëzha ti do të thua shajet të dite, kështu balë për balë në skem edhe... Pum, të pështynë në dyrë! Po, po se, budala, gjuan dhe edhe, e bënde me maritet, gjatë shfajnë. Dhinde hundën e ti, mbi hundën time, edhe qëllimisht, u mëshon dhe atyre fjallëve që filloni me ta. E më dhëshën mua, ta ti, ta! Kemi dhe ti! E një ditë më dhe, ta, ta! A e for, ku e njëtë e gjithat të pështyma? A? Kisha frikë se do mëtësh. Po mërë nëndja që pinë të lënje, ju ditën dhe pështymën në maruan të për në shfaqë. Do t'a vëmë kontratë, zëta. Po të pështymë nuk paguhet. A ti, si kur t'i jepe të rasi, të më pështymë, prapë nuk i do asë para. Mirë, atër e kam një pyetje, jo. Kur punët pas kanë qënë ka që keshë sa po ati,
Se qëndrove në ato gjatë 23 vjetë. Dhe se ishte, aktori jashtë zakonshëm, prandaj. Nuk bën më nëna aktor si ai. Askush nuk e gjente çastin e duhur për të bërë humor ashtu, siç bënte ai. Askush nuk e thoshte batutën ashtu, siç e thoshte ai. Unë e dija se që kishtë a i në kokë, edhe a i me njëherë e kuptonë të se që kishtë a unë. Ne ishim si një trupi vetëm, si një mishim e kockën, ja kështu ishim ne. Për të në thënë që Luiz ishte edhe më i mirë. Më i mirë, e me rështë ja bëjtë. Me marrë në ishë mërë. Që aktorën nuk i gjënde shokë. Asaj si njëri, asë kush nuk të shëronë të ta kishtë shokë. Atërë, o gjatë gjatë, qartë i themë në atërën si bjesit, Nuk u morën vesh se Luizi për shtynët? E ti se kur kemi punuar për herë në fundit bashkë? 11 vjetë më parë në programin e Ed Sullivan. 27 për rikë. Ed Sullivan nuk e bëri programin në dimër, kur e ndjetin një zjeme, gjitha të skatja, kur e marë. Edhe për pëskeshi doktorin dhe taksat. Ti se ke parë, ka bëjo. Se kam parë, për kam të gjuar që ka qenë skeç shumë i mirë. Briljant. Klasik, i vërtetë. Edhe të vdekurit, po të ashini, do kajasish. E kemi për ndosha 8.000 herë, edhe asnjë herë nuk do një huqë. Mirë po atë natë, diçka nuk funksionoj, e di. A i hutoj, nga të roj, nuk e thoshe mirë radhë dhe batutave, mëndja i fluturon dhe gjetiu, a iso seriosisht, seriosisht për neve se nësi ishtë i smurë. Me, gjitha të, muar në duar të rëpit, jënë se smurë, a iso, Ed Sullivan e përsëriti një pesë herë me radhë, si ju duke. Më rua më këthyrëm të kabinat e aktore, hoqë i grimin e më thotë, në qofë se s'ke kundështim unë, po ullë perdën time. Shtë të është me këtë i thëmë të ullë perdën, ora s'ka bajtur në ndakonë, të venit të qoni të pinë me i gotë verë. Jo më tha, nuk e ullë perdën vetë për sotë, do të ullë për gjithmonë, do të dalë në pensionë. Kur i ka pelën kokë, dolin nga teatri dhe të nesër vajti u bë kambist në bursë. E unë nuk ka të ndisë të deri atje, sa bëja pyetje rrugëve dhe së përgjigje i bëja njeri. E gjatë ditë se kam parë më atë njeri, Më bëri disa telefonata, nuk i ktheva përgjigje. Më bëri një letër që e bëra copë qik. Më ka bërë disa telegrame që ndosha edhe sot e kësa dite janë atje poshtë derës. E po tani o gjatë. Po që është e vërtet ajo nuk është e kishit më edhe ashtë shumë punë. Në basë edhe ajo mërzi duke për të njëjtën gjë për 23 vjetë rjeshtë. Tua të them, çdo njeri ka të drejtën e vetë që të dalë pension kur të dojë. Të tjerët po. Të tjerët, po jo aji, aji jo, dhe ti mos arro, se aji kur do një pension të të rysh, më zoti dhe mua, edhe më thuar gjotë ajo dit, 27 korrik, se e ne nuk isha gati, pa pritur dani, do të ka nevoj për ato 5.000 dolar të qepër, edhe vjen këtu duke dhe vejgjur zvarë, për jo s'ka ma, pra ba djeli të vej, në djallë të vej, Që më dojnë mua, unë jam i lirë sot, jam beqarë, s'kam me vojnë. Më vrëmë kolla në telefon me Luizin, dhe aji nuk do t'ja di këfare, fare për në para. Aji ka dëshirë që t'marë pjesë në shfaqe për nostalgjitë, gja. Për të kujtuar kota vjetra. Mirë, fundi, edhe që ta shojnë, i prit edhe mbesa që se kam parë kur në skenë. Dojmos, se nga kam bizmi ka dalë për qepa të zbrazët, aji prënda. A e ke marë vesh që i dishe shosha para 2 vjetëshe? Ta një jeton gjersi me t'bijëm. Smerët më me asë gjë, tani buan nga aromatizma, azma, gjaku nuk i qarkullon mirë, ecën me bastun. Po të jetë me azëm, i dërgoj unë një pomë, tu në vëndë e kemë. A i do jetoj më shumë se ti, qa fletë. Po të gjë, a i ka shumë dëshirë që të marë pjesë në shfaqe, shumë. Që e shfaqe, me aromatizm, në vëndë të gishtin, do më shumaj me bastun. Që? Si pjesë do që të bërë një skeqin doktorit dhe taksat, edhe Luisim tha që mund të bërë dhe që sonte, pa harruar asë një gërmë. Ma diri që arë tha? Unë tha? Por nuk kam në voja s'ku prova farë. E para nuk i besoj më, edhe e dyta, skeqin unë nuk e bëj pa bërë prova. Shumë mirë, aty më rritë, do me thëmë ti e pranon këtë gjagja.
Moj problem atë një ditë. Po nuk morët vesh, po punë madhe fort, me prishim arvesh e në. Nuk e besoj, ma do mendja se ka 11 vjetë që po e planifikon. Do bëj prova gjithë javën, edhe ditë e shpallës, do mbler prapë në bakë. Që ta marrë në telefon njërë, po i caktoj një arë provas për të honën, ha? Jo, prit një se më duhet të pleqëroj mirë të punë. Po të shkemi këtë pleqëroj, qatë pleqëroj, më presi përgjish atë si bjesit. Se jam ojtë paduruar, mos po falimentoj një, ha? Po i bje numrit, mirë. 60 me 40, unë do marrë 6004, ku ka shpenzime e i atje me një gjerë, si që ka shpenzime. Si që ashtë, më nuk e bëjdo të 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 malë shpenzime që të shkojnë mirë për punë. Edhe duhet të vijë e i këtu, të gjove, unë nuk shkoj atje, a i duhet të fare gjithë të. Po i bje zilja. Edhe, thua që do të veshkeshi me gjithë se jam punër, me gjithë se jam punër, thua. Po në kapë në shpirë dhe që i thashtë, do telefonoj në një kush. Po në shpirë është ku dhe vej, bënë prova si të më përshdyjë mua. Alo, zoti Lewis, ju fletë Nancy Clark. Po mirë, falemderit, mirë shumë mirë. Aha, tani këtu me të jam, po. Me Will Clark, unë thuaj. Me atë që a je nga në baltë, në program rrëtë, sa një vanë, fletë, se më banë mëndë mira i ati sëri, fletë. Në regull, zoti Lewis, në regull. Gjëgja i pranoj. Me gjithë se është kunder, mos arro t'i kuash, pranoj me gjithë se është kunder. Po jo të shmeja i me si po pretë. Kush me si po pretë, për? Kush me si po pretë, për pesë e poshtë? Duaj me gjithë kunder, duaj e përte. Zoti Lewis, a mund të vini për të bërë prova këtu të hënën? Para dite, përsa e gjatë është rruga me makinë 2 orë? Gjëgja të them nga 11 atë vi? Në ora 9 të para dite. Do të regojë që e asim shumë ti? Do t'i ljurët? Ora një mbjetër shumë mirë, perfekt. A mund ma i pripak edhe adresën? Po pra që finis kontratën, e. 119, South Pleasant Drive, aha. E dhe dhe që po më të shpoj me kishë, do t'a jetë në gjithë? West Davenport, New Jersey. A, 197. Thuaj, se nuk durojnë të më thotë tatim tatë, se të më shty. Thuaj. Nancy, pije, vetëm je, apo është edhe i me ty. Shumë, vetëm. Një minut. E shef, është për mirë, ti e që është rrese. Në të raporë, se shumë, në të veshë për pinta, e të para me... A mori që në telefonë? Sole, revistën? Revistën? Po, sot është e hëndë, nuk është e Nuk e dije që është e hëndë të? Ja, ma e dija, po më doli nga mëndja. O të gjatë, që arke veshë më qëtë më? Po përse? Përse? Për atër të ati, do vishë nga kohat e kamë të? Mirje, mos i që nervozë? Mirje, jam, pëse ti jam nervozë? A i duhet jetë, unë nuk nervozojem. Shumë, a i letë jetë shumë. Dë gjatë të. Ndërova mëndje nuk e për iskeqë. Si the? Masë u shkjeca, shtë gjë metër, ashtu, si që ishte vetëm se u skeqin nuk e. Kure more këtë vendim ti? Kur më bëhet e ti. Ja, Gjogja, nuk është të vërtet. Ti the që skeqin do t'a bëje. Po ishte një vendimi ka buar, tash ti e mora një vendim të drejt. Shiko, më bëhet shumë keq, po ti skeqin do t'a bësh. Sot jam i smur, u gdhira shumë i smur. Jo, nuk e smur, ku e smur ti? Qaj e ti, doktoreshke? A gjendë aftoreshke, unë pëtë dhe më jam i shmurë. Qëfar ki, Gjogja? Hepatit. Asë gjë nuk e, Gjogja, vetëm se ti janë ngritur nervët. Pastaj di qëfarë? Unë nuk dua t'ja di fare, po fare se qëfar justifikimi do nxjerrësh. Ti këtë punë do t'a qosh deri në fund. Do t'a lërë për një ditë tjetër. Sot. Do t'a kosh me Lewis sot edhe provat me të do t'i bësh sot. Tani lëri të vajde, si më mirë. Kujti thua, si më mirë, kujti vetë. Suzanës, Gjekit i... Amandës edhe Gjekit. Michaelit, mësot për më të... Në duan të i vinë e zemrës që të hanën, tani të vdes. A nuk e shetje a i të povënohet, a i vënohet ka shtine që të mgrej nërra. Ore, ti kërkon të bëshërë më duket. Unë grida dhe u bëra gati që në ora mëmë. Ashtu? Se nuk e ruar? Pa më siguro reklamë e qiletit, ti që të ruaj mund. Êshtë më shumë nëndja tokë se vuaj nga hepatitit. A shë e qërë i eshile më të rënë? Gjagja, po hepatitit nuk të bënd qërë i eshile, gjagja të bënd të verdhë. E mirë, rasti im është ekstrem.
brother. Yo, yo, what's up? What's up? It's the girl I know. Não, por pijam, porque eu por nunca participei por mim. Está dito. Como as voltas, né? Não, mas não chai. Não tem que fazer chai, tem que dizer. Está dito, está dito. Está dito. Tu já te ia dar, tu já te ia dar. Tu já te ia dar, sim. O meu André se já. Ah, Zoi. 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 Sim. Meu, sim, é meu. Meu, é meu. Tu já te ia dar. Zotë Lewis, ne jemi takuar dikur shumë kohë parë në një teatr, po duhet të qenë përpara 15 a 20 vjetësh. Po tani para 15 ose 20 vjetësh. Apo më kujtohet, kujtohet para 15 ose 20 vjetësh në një epër të teatrit, mos po pyet. Po lutem, ju lutem mund të bëni, ju lutem. Çfarë po bën çaj? Faleminderit. E pa të vështirë të thoni nga Jersey? Jo. Më solli me bi, ajo ka makinë. Po mirë, shumë mirë. Ka një Cadillac të madh të vitit 1972 të zi. Po s'ta kish shumë mirë ajo. Ti po ka të madhin fare, imperial. E ti e di se kam ngarë vetë, e di. Kë? Makinë si me bi? Jo, jo, mora me qëra një në Kaliforni. Ajo e ka personal, ha? Bili shtesh në New York? Jo, kjo është herë parë të vi. Pas dy vjetës. Ashtu? Po si o duk? Po makinere hapshme shumë. Jo. Po them, qyteti si o duk? A ka ndryshuar New York këto vite që nuk e ne ardhur? Ky, nuk është New York im. Ma do më dhe këmë drejt. Dëgjoni zotë Lewis, unë jam shumë emocionuar për të edhe. Që është e vërteta e gjithë bota e spektaklit është shumë. Të shoj. Gja si po shkon puna me qajnë? Ma do mundja që nuk ka zi rruj e kombë dhe të këmë. Do dërgoj një makinë që t'ju marrë dhe t'ju qojnë në shpinë bas prova. Mos o shqetsoni, mua do t'më marrë dhe do t'më sjeli me bi, kështu e kemi regulluar. Po mirë, shumë mirë, në qëfar ore kemi thënë, në 4, në 5? Jo, jo, në orët fix do telefonoj, në çdo ore, jo. Po mirë, po mirë, një, një qaj apo dy. Gja, gja, bëko e gjatë, ju të dy nuk, a? Një qaj e po dy. Jo, jo, më po. Zoti Lyza, dëshironi një qaj? Një qaj do t'apia, me kënajsi. Gja, gja, vetëm një. Je sigur se i kam këtu dy fjeska qaj, shes edhe një erë, unë ujtë. Jo, pra të duhet këthe në zyrë, po të temë. Një qaj. Zoti Lyza, keni ndo një pyetje për spektaklin? Ndo një pakartësi që mund t'ju asëqaroj unë, a? Si për shumë? Po ku diun, si për shumë për studion, për probat, datën e transmitimit, ja këto gjëra të fetë atyre. A, kemi rekuizit për skeqin? Sigurisht që kemi rekuizit. A tjetë për qërë në rekuizit, më thoni? Po, në dojë tavolinë. Tavolinë. Telefon, drase zezë, shkumë si barë, shkumë si kuqë, aparat tensioni, shko për të bëra, pashë. Më falë, më falë, më falë, dhëtë një qërë është me shkopi për të bërë, a? Spato tje, vë në gojë doktor Bek. A, fashë, fashë, Flas, shpejt. Faj. Fillojmë nga para. Një tavolinë. Shkruaj. Një telefon. Shkruaj. Do të vijë të tash nova pa ato që vinë mbas fashës dhe aparatet tensionit. Kostum burrash, numër 52, sikur që kam veshur. Edhe atë gjur blu? Çi dua ti kostum me gjur blu? Po i kafe. Kostum kafe. Kash? Edhe një bjonde. Po, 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 edhe një bjonde. E keni fjallu për një grua? Keni parë ndo një infermjere bjonde tjetë burë? Vetëm do keni kujdes tjetë me trupë sa më të bëshëm edhe vifet të lartë. Kaq, jam të vockla. Kaq, jam të mdhaje. Kaq, Jo, po të më sildi ca fotografi e zgjët vetëm si që dua, po... Po të një të stira to ka në miliona këtu. Ajo që kishim ne ishte e mrekullueshme. U sa ere marë në telefonu, unë vjen, po tani është 55-60 vjeqe dhe. Ta të gjithon më njërë, da? Po. Në një tjetër? Për mua, jo. Gja gja më për ty? Qfar, nuk e kisha më njërë. Po ju kujtua në një gjithë më njërë dhe në të po. Po, do t'i kim bëjt i bon. Do t'i ljuis, dëshiroj t'i falenderoj, po, jo vetëm në emrin timë, po edhe në emrë të milionat rinjve që se patën fatin e matë të shojnë bashkë këtu dyve në skenë. Dëgjove, qa?
Të dyve, bashk, në skel, bashk. Ja, shpresoj të mos i shgënjejmë. Po, asë që bëtë fjerës, si të si të shgënjejmë në të dyve? E, di që nuk të shgënjejmë, ja futa kote, thashta për të mbushur pauzën. Në bashkë, do të të marrë telefon pastaj, mirë. Do në të të regoj se ku është ashensori. Po, dhe që po, unë e di se ku është ashensori, këtu që të të regosh. Ja, kjo është moment shumë emocionues për mua, që ti shoh të dy me kështu bashkë. Ja, ja, tërë një bashkuar një dy, dy brekrit e komedisë kështu. Po mire, dhe për ju të dy duhet jetë moment shumë emocionues, apo jo? A, zëri Luis, keni emocione? Gja gja, ke emocione, zëri Luis, ke? Shiro, fillimi duket shumë pretusa. Do ju marrë telefon pastaj, mirë pashë, në punë të mbarë. Gja gja, gja gja. E di vetë, gja gja. Shëgjër. Ke? Kam, usë. Biskop. Çfarë lloj? Kakao, vanilje, si di duash? Shqeto, shqeto, po të kesh. Shqeto nuk kam. Një si ta kesh atë. Në kuzhinë janë të dollap. Shumë e pas e lë pak më fortë. Më erdhi shumë keq kur unë mora vesh për Lilin. Faleminderit. A Lili i kishte shoqet e rralla. Lili më ka përgjyer gjithmonë. Faleminderit. Po ti që i ke adhët? Lavdi Zotin. Shkëqyshëm. Se unë kam të gjuar ndryshe, sikur nuk të qarkullon gjakë. Nuk është e vërtet, gjakë më qarkullon. Kuptohet, jo gjithandej, po... Edhe qarkullon. Kjo, se të shohë që jetë me shkop. Nuk i thonë shkop, i thonë bastun. Po kur e do puna, bëhet edhe shkop. Unë kam qenë mirë, lavdi Zotit, jam si kofra e motës. E shikoj, shikoj, të karën dhe një kuqë në fytyrë. Morën është një vdikë Sol Burton? Sa, kush është kjoj Sol Burton? Se marë mënë Sol Burton? Po, drejtori i teatrit Belasco. A e ishte Sol Burstein? Jo, nuk ishte Sol Burstein. Sol Burton ishte drejtori i teatrit Belasco. Drejtori Belasco si ishte Sol Burstein. Burton nuk ishte Belasco, si ishte Morosco. Drejtori Morosco si ishte Sidwen Steini. Sol Burton ishte drejtori Belasco. Mua, unë nuk e mbaj mend fare kush është ky Sol Burstein që më thua njerëz. Si unë ta marrësh më dikur nuk të qarkullon gjakun si te. Në kokë më qarkullon mua. O, pra, se nuk zbret poshtë atë. Një minut, një minut. A ishte Sidwen Steini i kompozitori? Pashë zotin jo, pashë zotin. A i ishte Sol Burton? Jo, unë se pra të që ka bërë Lady Lady, Be My Baby. Pra, pra, të përgjëm edhe unë Sol Burton, me ndërë kompozitori. A i Sol Burton? Kundi? Javën që shkoj. Po, ku shta zame? Revista. Po, më kujtojt. Kujtojt shumë mire. Po, Sol Burstein si është? S'kam lexuar gjë. Bukur. Sol Burstein ka pëlqyer gjithmonë. Pra, tu banon tani, e? Po që s'kam banuar këtu nga herë? Jo, banoj e një apartament madh me 5 dhoma. Ky është apartament i madh, po tani e kam ndarë në 5 të vegjër. Këtë bëjë sot, nxjeri... Kështë s'kam banuar këtu nga herë? Jo, banoj e një apartament madh me 5 dhoma. Ky është apartament i madh, po tani e kam ndarë me 5 të vegjër. Këtë bëjë sot, nxjerrin dhëmbë dhe nga pleshti. Sa paguam për këtë apartament? Për ty është ndryshe se
Ke dalë në pension. Ullësh atje në atë verandë që ke ti atje dhe sot ditë pëmët edhe shkurët që rritën. Por që ta, nuk je kështu aktiv si unë. Nesë jetë tjetër temperament, jetë tipi gadashëm. A, unë që nga tipi gadashëm. Po ke 15 minuta këtu dhe s'ke mbaruar akoma filxan në qajtë, unë e mbarova timin. Po, po, e vërtet, ti e mbarove kurse unë, po e shioj akoma ja. Ky ka qenë gjithmonë ndryshimi midis nesh. Okej, gabim. Shumë gabime. Që unë ngrihem dashni vetëm dush edhe një herë tjetër. Dhe le shijoj dy herë më shumë se ti. Shërë, më përgjën një jetë. Më përgjën një jetë me gjallëri, me lëvizje, me dinamizm, da e dua qytetin, që më duhet jemë këtu, pranë telefonit. Si dhja që, kur më telefonojnë për nëjë filmë, nëjë musical, nëjë reklamë, Po kur e ke bërë në i film? Jam në bisedime në shifë, më Po në një musical? Vështojnë bisedime në shifë. Po reklama, kur ke bërë? Jo t'i thosë, javën që shkoj e bërë a një. Përse? Për ato, ato si i thonë, ato patatinat, ato. Cilat patatinat? Ato të mëdhat, të thatat, ato, si e thatë. E, mërvesht i apo jo? Si të mërvesht kur unë nuk ha patatina? Po atyre kur nuk ha patatina, qërën si ka emri. Po ty të vëndë të shesësh një mal, edhe ti nuk i mbarë vëndë asë emri? Po s'ti së mbajtë të mëndë emri, sol bërto! Po mua nuk më garfoj që të shesë, sol bërto një. Dë gjotëm, nuk duhet të grinëm. Pa më faj. Po të duhet shti, pra atërin të ndë dhe... Jo, mos bëja si pra atërin tim, në qovë se ti e kundër, asu nuk duhet apë i skeqin. Se mos të bëjt vëndë ty, po t'jem unë kundër. Unë duhet që ti të marrë shmesh, arsyen pse unë pra nëvë. Shiko, mua mos përbëj asin ndërë. Mos të përbëj ndërë ty, unë ndërë një përbëj mbesë shirën, asaj vetë mirë për biznesin. Je sigur? Shumë i sigur. Është gjë e madhe për një vajzë, ajo që ti jete lidhur me hyje me personalitete, kështu si ne. Po ta shikosh ka kjo, a ndërshon punën të? Po bra. Në këtë rast, edhe unë do ta bëj skeçin me gjithë se janë kundër. Po bra. Rëndësi ka që kuptohemi këtë. Rëndësi ka të kuptosh që këtë punë nuk po e bëj për para, para do t'ja kaloj fëmijëve të vajzës. Të gjitha? Të gjitha. Po mirë, edhe unë të njëjtën gjë do bëj. Po ti s'keni për dëmbesa. Kam fëmijë dëmbesës. Sitin dhe Marvinin. Shumë mirë. A dëshëron të bëjmë prova? A, nuk e kundër provave. Se t'jem kundër provave. Unë jam kundër shfaqjes, provat janë të domosdoshme. Dore, e rëndojmë ambientit, kryojmë një farë dekorin për skeqë. Po. Që drejtim për bëjmë një? Unë nuk e kuptoj se që drejtim për bëjmë disa, unë për vete për ndrejt dekori. Ti për ndrejt dekori? Po. Për ndrejt dekori për skeqin e doktorit? Jo. A, bo, më falj. Po ndrejt dekori për skeqin e doktorit apo po ndryshon mobilimin e apartamentit? Jo, unë po ndrejt dekori për skeqin e doktorit dhe po të më kishe lënë dame ja vetë do t'a kishim baruar tani ne po. Do t'a kishim baruar, po dekorin do t'a kishim bërë gabim. Për skeqin e doktorit? Po, po jo, unë disë që të punë e kam bërë 23 vjetë me radhë. Po se unë qëfar kam bërë gjatë gjithë shka kohë? Dua anë kam bërë? Kush bërojmë aty këta 20 vjetë? Unë kam qënë, zotëri. Ua, mos po thoi, zotëri, kam emër, unë. As më jenë, s'më ka përgjurë, ke thënë zotëri. Zotëri nuk është fjallë ndyrë. E pashtu si që thua ti, është që pështem e tërë.
Më fal. Zotëri. Do të rregullojmë dekorin? More të lutem shumë, a diti ta bën shok. Urdhëro bëje. Me kënaqësi, me kënaqësi. Ky është dekori për skeqin e doktorit. Vë me bas. Jo, nuk vë bas me ty. Ke frik se unë me? Jo, jo, kam frik se fitoj, se s'të dalin as për biskota shkjeto. Jesh i sigur se do unë bas? Se ky nuk është skeqin doktorit, ky është skeqin zezakut. Je i sigur? Po mi sigur. Në të regoti atere, ku është skeqin doktorit? Jo, ky është skeqin doktorit. Eva je shumë i çuditshëm. Shumë se unë jam i çuditshëm, ti je zotëri. Do të bëjmë prova? Shumë mirë. Në fillim ti dil për jashtë se unë jam këtu në skenë. E di, e mbaj. Ndërkohë që unë dal për jashtë, ti kalon pjesën me infermiere. Shikon në infermiere këto di? Se mund të bëj prova me infermiera, kur ajo nuk është këtu. Një pyetje bëra. S'pas kam drejt bëja s'pyetje tani. Pyet çfarë të duash, po bëj pyetje të zgjuara. Ja. Ashtu. E po unë pyetje ti bëj zakonisht duke marrë parasysh nivelin e atij që kam përpara. E kupton ku dua të dal? E kuptoj, zotëri. Në rregull, ai lëm pjesën me infermiere. Fillojmë që nga çasti që unë hyj në skenë. Shumë mirë, që nga çasti që ti hyj në skenë, në fillim ti je për jashtë. Po, unë jam për jashtë në fund korridorit, vi trokasi. Tam, tam, tam. Po kërkoj doktori. Ju je minut, je minut. Po, ti je për jashtë apo jo? Çfarë mund të jam? Po po ti je për jashtë, ti nuk më shoh dot mua. Jo, jo, jo. Po ti më shikon. Po. Do me dhëmë nuk je për jashtë. Dil njerë për jashtë, do të shumë. Qa drejtë prova që jam, dil njerë për jashtë. Po, prova, prova, ja nuk bëndot si kur unë jam për jashtë, në fund koridorit. Por e unë bëjo dhe si kur jam në një qërshë, po ti nuk je atje, ti je këto. Do bëjmë prova si profesionist, pash zotin. Mërtet infermiere se kemi, po derën e kemi, le ti përdorim ato objekte që i kemi. Ndi jo, unë nuk e di sa vjetë do tjetojnë dhe nuk kam ngërmën të kaloj këtë kohë duke për prova. Nuk do merremi tani me vogëlsira? Nuk merremi me vogëlsira, po merremi me gjërat e mëdha, do merremi se s'pam dera, është gjë e madhe. Në rregull, po dalim nga dera. Vetëm se do vi ta bëj skeçin një herë blerë dhe mbaruam për sot. Në rregull. Në rregull, në rregull, vetëm se po dolë probleme serioze rrugës, nuk kemi çmej. Një minutë, në qoftë se merrem telefoni me bi, sa kohë që jam jashtë, kohë që për një orë të vit më marr. Po shkir. A ti më rri mendja mua që telefonatat e zotëria, po si. Gati. Rego! Tam, tam, tam! Tam, tam, tam! Ej, ej! Urdo, jo me zë, jo me zë, njeri derë! O, një soj? Jo, mirë, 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 në rekë! Sa shohë unë atje në fshatë ishë ndetuar fare kjo. Gati! Gati! Në rego! Në rego! Tam, tam, tam! Hyrë! Një minut! Si e puna? Një minut! A, që komo se mbyllë me qenës? Një, jo më qa qenës, kërë mbyllë me qenës. Një minut. Po, si e puna? Dhe jo, shko pak atje poshtë e kuaj ati gjallit. Ti duaj ati gjallit, se zoti klarë për shmyllë brenda. Jo, jo, të shpesu në tani, të gjotë, të përbinjëm dhe atë vjetë. Jo, shko më shumë konë, po, po shko atje poshtë e kuaj ati gjallit, të gjotë. Ja, në shumë kërë, po, shko atje. Urdo, e hapa vetë? Që hape, frëntëmar, hape. Pas një derë nuk ditë hape. Mori në telefoni me bi? E di që atje në fshatje letuar, farë në fshatje. Do vazhdosh të më ofendosh, apo do të bëjmë prova? Do t'i bëjt të dyja, po s'kam kërë. Nere derën, edhe që ndro këtu brënda, edhe bëje me zë. Tang, tang, tang! Tang, tang, tang! Futu brënda! Oh, nga doli kjo futu brënda? Ku vajti fjala me cilën ka filluar gjithmonë skeqi? Hyrë! Futu brënda, po hyrë e një ka gjë është. Që ndryshimi ka, kur ti e këtu brënda? Po ndryshimi është që këtë skeqin e kemi për 12.000 herë, dhe ti 12.000 herë këtë hyrë!
mënyrë, ku se tani e ndryshon tekstin dhe më thua futu brënda. Përse? Përse e këthe më plakën ti? Dhe mbas kaq kosh, në vënd të hyrë, thua futu brënda. Jo, më përpishëm të agjallëroj tekstin. Kusht të kërkoj të agjallëroj tekstin? Ata televizionit thanë të bëjmë skeqin e doktorit, dhe skeqin doktorit fillon me hyrë, jo futu brënda. A, do të agjallërosh, mirë ljure në shpinë të ndë. Por e ka ndryshuar kore, nuk jemi më 1983, ka ndryshuar mënyra interpretimit, është brez tjetër të një. E këtë si dinje sot unë smërë dhe gazetën. Shtë keqe ka të themi, futu brënda në vëndë hyrë. Nuk e kuptonë, o ndryshon teksi. A e di pse këtë skeqe kemi bërë 23 vjetë me radhë, sepse teksi ka qeni mirë. O ti e di pse nuk e bëjmë më, se kemi bërë njësoj për 23 vjetë me radhë. A tere përse ta ndryshojmë ku nuk pa e bëjmë më? A mund të të themë diçka? Shiko se mos e merë që kam në gjithë personale, po besoj se ti ke shumë kohë që rri ullur atë verandën e një gjeshtë. E shdo të thosh me të... Ke kohë që je atje në verandë! Po, edhe. Unë këtu, vetritarja, shpinësime, këtu shikoj shto gjë! Shikoj njërës të mire, njërës të litë, njërës të moshuar e të ri, shot të droguar, dhe edhe nga balatet, dhe zjanë fiksa, ambulanta, shto gjë, po ti qa shikoj atje. Ti shë makinën e barit edhe shicin e gjumësht. E brënda, e pas ke qefë të thua është futu brënda në vëndë që të vashë yre. E dhe gjumë, ti shpervesh iqë gjë nga ato që ndodhe i sot. Po më thua e qëfar ndodhe i sot atyre. E këtë gjuar në njërë atë kështu e ka kjo porë. Ja, se këtë gjuar. E pra, kështu e ka kjo porë, po kështu e ka me dhe urë. O, po ti e këtë gjuar atë që ti nuk di se qëfar fletë. E mbas haj vjene e këta, më njërë, qepe, se as një herë, nuk e ditu se qëfar fletë. Po në pension të alë tia, dhe tim se dojnë në pension, se ishe i vjetëruar, ishe demode. Kështu unë kam qënë, jam edhe do jem në modë. Pa e shikoj, pra ndaj e i kërkuar nga një fanë dhe të ndjekin të bën filma që nuk i bën, bën reklama që nuk i bën, bën musical që nuk i bën se nuk i mbajmën të asteksin ama. Po një gjë e mbajmën të mirë ama, mbajmën se mke qarë trapë, një vjetën kur punoja me ty. Ja këtë pse mbaqa më të këtë gjë. E po ke haruar që kur punoja me këtë që t'ka qarë trapin, banoja në një apartament me 5 doma, tani më flënë në një vrimiu dhe në trup, ke akoma bisamit e flamë lotura që nga koja apartamentit të mafë. Bo, se s'kam se i dore porë për të tuartë. Mo ti thua që s'kam forë të pjerë, se ty as të pjerës më njeri. Vërë, pasi të thua është dang, unë do them futu brënda. Ti po deshe, hyrë, po deshe. Nuk e thua do të. Nuk e thua do të që unë kam 50% të aksioneve të kësaj pjese. A thua e nga 50% që të thëndi, nga 50% që imë mund të them futu brënda. Rek, në qoftë se bas dangu tim, ti do thua është futu brënda, unë do vi. Vetëm se nuk do vi vetëm, do sjell edhe avokatin ti. O, ja, në trambe ti, do në vishme, avokat ka ju në qeshë, mërë do jesh me fatë mafë, po të erë të të shëgjëroj në një lopë, jo, avokat. Unë, për palë të e në gjyqë, edhe me një lopë e fitoj, e në vetërës, apo se vetërës, të këtë punë. Prapë e filove me gjishtë, prapë e gjishtë, prapë e gjishtë. Dëgjo, to të sem të vërtetër. Unë nuk dola në pension, shpëtova kokën për teje. Po më shpove me një herë me gjishtë, thua e lëmë të mirë gjishtit. Dëgjo, në vëndë që të nesë punojnë bashkë, më mirë të më punojnë kur bashkë. Më gjë zikë, po që të dhejtë shmëndur. Pa, unë jam i qëmëndur, unë mund jam i shmëndur, po ti e matuf, kërë. Ti shto me vëndë kjo, njeri u është i qmanur, ku nga thronë teksi në jërë, po ma tufë si ti, kur falimiton me ljaqke me plaqke, ja kyje ti, kyje. Më shëga telefonin, Alo. O, është i me bi. Përfëllë, më lërë të fjasë telefon të lukë. O, është vajzajeme. Përës me shketa. Po, shtora fix. Më lërë 5 sekonda të fjasë telefon. Bërë të mlesh 5 minuta. Më të kërëm tjetëri, më kërëm telefon ti më të fredë. Êshtë më të fredë, të lukë. Ah. Alo. Po? Po, po. Është jo të bi. Alo. Unë jam, babaj jam, po nuk të flasë, këtu jam, këtu, po nuk të flasë dotë. Nuk të flasë dotë, se këtu kam të bëj me një kriqë të qërëndë. Vime të këtu, vime të bërë pro. Fjallë së kriqë, ka fjallë kete, fjallë kriqë, ka fjallë mirë. Shatë, ka marë fundë. Është surë vjetë që nga thurë të kokës, po e a mërë të tatë, vajtë. Më falë, e shakështë pa flasë në telefon me dika, mo të ambyllë, shtë nuk të pësu. Pak edukatë.
Dëgjoj. Hajde moment tjetër këtë minutë. Jo, nuk e diskuton. Jo. Vetëm se mos parko këtu afër se ky është një vot i ndyrë. Shpirt e dikët bash fjalën. Dëgjoj, mos i fol ashtu babait. Ah. Dëgjoj. Hajde shpejt se kam frikë se dhe mua do më rëmbej. Mirë, në rregull. Thuaj a vetë. Ajo dëshiron të flasë me ty. Kush është? Sofia Loren. Po që kërë bërë Sofia? Kush do me thënë kush është? Am vetë me thënë që është i me ti. Të thashë për më doli emri nga mëndja. Doris. Që kërë kërë? Do të thotë vetë. Alo? O, e të ashtë po së mrajime, unë jam Will Clark. Gjera të pakët shme? Jo. Asë ke mënyrë. Mund të kishte në i gjë, në i budalëk, po jo gjëra të pakën shpejt. I thuaj të njëse që unë po vishë, unë bile një rëmbën e kam veshë për kuaj. Jo me së nga ime, unë jam tolerant, unë përkullet dhe për para edhe brava, kjo ta të përkullet të asanësh. I thuaj që sa të vë kapele në kokë, do të fishek të dera. Jo, është kesh, e gjë kjo punë për mbjëve, vetëm të fjallë a futu brëdë. Jo. I thuaj që ja pështjel mirë, letë vi. Mirë, së vraj, do t'i them. Në u pafshim, se u pafshim. Në u pafshim. I premtova, se do bëjmë prova edhe njëherë. Po jo me futu brënda. Në qofë se do thuash, hyrë që ndroj. Se futu brënda nuk po shikon mua. Thuaj tam. Jo se mi e bërë si burin në nësë, po s'po shumë shakara me mua. Do thuash, hyrë. Thuaj tam. Se të njëmiru më në maskara, do të thuash hyrë. Thuaj dan. Dan. Hyrë. Bravo, futu brënda, hejtë brënda, hejtë. Jo me jo të shkrej nuk jam e nërë bapa, e pëse. O e bje, jo me jo. Zotë e më. Edi! A ka mund të të mbarën punë sot plerja tati? Po, file, tu jemi gjithë gati, po presim vetëm aktorët. Po, mi me zemra, mund të adiste qëfar drejqin po ndonë sot e tu, ha? Nuk e di, sot i Klara ka një problem e grimin, a i kërkon një bojkajtë në mështatë, apo të shka t'ilë. Mi me zemra, mirë, okej, hajde, siguroja, hajde. Po, file, ku t'ja gjejmë? 44 vjetë se prodhon në fabrika. Ti mama, o që trurin. Dhe pasaj zoti Luis thot që shkopin për bërë aja janë shumë shkurtër. Që e në ato shkopet një zemër? Shkopin për bërë aja. A, fute ngoj dhe bëjnë a, asa mirë. Oredje, qëfar drishim për përgatisim dhe këtu? Romeo dhe Juliet. Për shkore dhe tuaj, se kjo është vetëm prova generale. Për dekorin dhe gjërat e tjera do mendoj më vonë. E, zogu, duhet i vim qërën dhe vizje. Hati. Zoti Shepër mbi të përsisht kish për vonetën, po zoti Lewis dhe zoti Clark kishin aty probleme të teknike në paskendrës. Endimi, po kam gjithë javën që merrem me ta. Edhe kam frikë se nuk kam shumë kohë. E zogu, kam edhe 12 skena për kaluar. Oj kjo. Dalim në skenë herë. Ti me, hajde. Dëgjoj këtu tani. Do shkosh edhe do t'i thuash se dua ta kaloj materialin nga fillimi deri në fund pa ndalesa. Çfarë do lloj problemi që kanë leta serioze më vonë? Nuk më intereson fare. Ua, po që nga e marta deri më sot, s'kam para asgjë tjetër veç fragmentit dang. Rregull. Ja po e them se ta kanë marrë. Hajde, shpejt, hajde. Jemi pakuar të gati. Edi se le perdem zemrën? Çfarë? Po si le perdem zemrën? Çfarë drejtim ke qenë Lorin? Edi dëgjoj më këtu tani. Ta bëjmë edhe një herë me mbi vendosjes deri në rregull. Okej. Si do të ardhë? Të filloj speakerja. Mendo, përse të mora në punë? Edhe një si e ke? Starking, zonjusha Starking, si ato mollët, gjithë lëng. Emri nuk po më kujtohet, po mollët, i mbaj më të mirë mollët.
Shikoj e regjisin ku që ka radhën. A radhën tani e ka një farë zoti Kornheiser. Mos e ke gabim, shikoj e mirë. Jo, kisha të drejt. Edhe unë. Radhën e ka zoti Kornheiser. Je sigur të më thuaj gërn për gërn? Ka... Oh... R... N... H... A... I... Z... A... R... Po emrin si e ka? Walter! Kur të thuash emrin e dyt, mos e drejto trupin. Benjamin? Mos lëvis, mos lëvis, edhe ma thuaj emrin e plot. Walter Benjamin Kornheiser? O zot, këte e tutje do vizitoj vetëm pacient me emrat e gjatë. A do një gjë tjetër? Do apo si, thire marangozin edhe thuaj ta bëjmë më të ullë të rrëz dhe shkrimit. Si urlon, doktor? Vap, sepse shumë vap, vap e mare. Mos ke ndezur kaloriferin. Jo, doktor, jo. Atëherë do të arrish rrogën me 5 dollarë. Më thirr pacientin e radhës, përndryshe mund të përfundoj vetë pacientin e radhës. Kurdon. Doktor. Më duket sikur ka një ftohje këtu në gjoks. Mua po më duket më shumë si epidemi. Tamam, doktor, tamam, po a ju ka shkuar mendja për ndonjë gjë tjetër? Unë dua, po nuk jam i sigurt se e bëj dot atë punë. E po unë kam mundësi të ndihmoj, doktor, infermierja për ato punë është. Sa mirë që nuk mbarova fakultetin juridik. Po, kë duhet jetë pacienti i radhës? Hyrë, futu pranda! Po kërkoj, doktori? A jeni sëmur? Te ju jeni, doktori? Pa! Jo nuk jam i sëmur. Si të gjojnë? Kornheiser, Walter Benjamin Kornheiser. Doni të ushtiptoj më sakt? Jo, s'ka nevoj. Kam infermierën që e thot shumë më mirë se sa ti. Unë dhe hape gojën. Po nuk kam gjithë gojën. Po atërë që kërkojnë të ku? Erda të kontrolojnë. Do të duesh edhe do të kontrolojnë nga unë? Jo, jo, erda që unë të kontrolojnë se unë bjetë pesa. Dhe unë blef pulla, jetesën si e në zjerë. Po, duke zbulua sa para bëjnë të tjerët. Ha, qënë nga ta që i fusin hundët këta. Po, lërë të takim e infermierë. Do vitë premë dhe prapratë, tani kam një pyetje për ju. Po, deshet bësh pyetje, duhet jesh pacient. Po, nuk jam i sëmu. S'ki në rakë do jenë në mërtyr të qka. Në rep, ju më kontroloni mua, unë të kontroloj juve. Pyetja e parë, sa para bëri vitin e kaluar? Sa para bëra vitin e kaluar? Sakt. Vitin e kaluar kam bërë, Nuk të gjojtë të farë, u? Që nge letuar nga veshët. E dhia që do gjenim diqka. Ke kaluar së mundjet të thëmiris? Ko dhe fundit jo. I takë, është gjalla po ka vdekur? Të dyja. Shto me thënë të dyja? Në ishte gjallë në vdikë, përste. Shkaku i vdekjes? E vdikë, në. Oh, po të farë bërë ashtu? Ja, po kontrolloj zorën e tash. Po që në kanjarë të ndullu e tani? Mi t'ish dy mundësive të amë zgjoha. Zbërdhe e të mishën. Oso, të di qëfar ke? Ka në tjerë të nërë. Po më nuk kam ardhur nga fanteri këtu. Pase ju nuk keni studuar për Meksi. Ardhur, unë kam mbaruar Universitetin e Kolumbias. Shikojeni tabelën në mur? Po. Me dorën e majtë bulosin e majtë. Me dorën e djathë bulosin e djathë. Më thuaj që ma shikon. Asgjë pa. Asgjë frikë se do ju shëroj. Largoj duart, po ta mija shikon. Të gjitha. Kështu kam shëruar 2000 vetës. O që mrekulli. Falim lerit. Jo, mrekulli që nuk të ka rasur brënda. Sa kushton një vizit? $1. Ja,
një dolar e shumë pak për një kontrol vjetësor. Kë nuk është kontrol vjetësor, është thjesht një vizitë, të një tjeda me u pafshim, të një tjeda si jeni me shtep kushton 10 dolar. 10 dolar? Për vishë mangën se do ju marim ca gjatë. Nuk, nuk jam gjatë, nuk jam anemik. Që është anemik? Ju jeni doktor dhe shpini që është anemik? Jam specialist. Përse? Për çdo gjë, për veç anemiku. Në rregull, ta vazhdoj dhe unë kontrolin tim. Ti vazhdo me tëndin unë me timin, kryzoj këmbët. Atër lam për godas me që kikë që dhe. Këte e të dje, mështë e jo asë jeni të të godas me që kikë. O, doktor, doktor, doktor Flukenmajer, zonja Kolodni mori në telefon. Ajo do që të shkoni me një herë në shtëpinë e saj për të ndihmuar të lindë. Po për shumë i thuaj që nesër në mëngjes, këshilla të mija doja dërgoj të gjitha urgjentisht me postë. Si urdhëron? Doktor. Po, tani, kam sa pyetje për ju, pyetje e parë. Ku e gjete këtë infermiere? Te semafori. Mirë, po me taksat. Që do të pështë me taksat? Ha? Si feja, si. Jo, jo, me taksat, se ata do të televizim. Shiko, po do të paralajuroj, mos u kruaj me mua. Një minutë, përse ke fjallet? Ti e di se ku e kam fjallet. Do duha mua. Taksat! Ta ti më taksat! Ti prap po flet duke pështyrë. Në kjo batutën e kam në regu, nuk kam që piti, një që se delme lënë nga jo. Nuk delme lënë nga jo, po nuk e shtyrë dhe ti bashkë të glorën të ta. Po unë thejmë të që para lej më rojë, mos i shtyrë të të për para fitërë. E po një që se të stop, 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 stop. Let ndalim një sekund, zotë Klark, po asim pak vështërësi me dialogu. Jo, jo, batuta ime është rregull, sikoni tekstin të gjeni fjalë për fjalë siç e thash. Do jesh fjalë, po jo shtemën. Shtemën është ajo vetë ime për mua me qëllim. Jo, asgjë nuk bëj me qëllim. Kjo e kam thënë tekstin për 43 vjet të radhë. Mund ta diskutojmë të pik pas provave të vazhdojmë me skecin një lutem. Po pastaj këtë tekst është e pamundur ta thuash pa e përshtyr pak. Jo, më e mund pa e përshtyr fare. Duhet paguash taksa se të telendisin. Ja skapi. E posti dhe pa emocion. A mund ta diskutojmë të pik pas provave të vazhdojmë me skecin një lutem. Po, ose më jepni çadër ose i jep batutë. Ju lutem zotin Clark me gjithë respektin që kam, kemi edhe 12 skena tjera për të kaluar. Nuk mundrim gjithë ditën për zënë ka personale. Ja, unë duhet të rri në një nisazhe tjetër. Në rregull, në rregull, do ju ndjekim ne në kamerë. E kapim tek hapi përsëri gojën. Në rregull, zotë Luis. Në rregull, gati, fillojmë. Hapeni përsëri gojën. Nuk duhet ta. A dini çeni ju? Ju jeni sarlatan. Sarlatan, e kupton zotë zoti? Sarlatan, e bëhesh ti. Ti do zotëri. Po më shpove dhe njerë me gjithë do përfundosh në Honolulu! Stop, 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 ku thuat në tekst do përfundosh në Honolulu? Po ku thuat në duhet të më shpove me gjithë? Ma për me këllimur, ma për me gjëllim të më grej mua nërë! Më fatë, atë nuk e shpove, vetëm sa e preka pak! Një minut, një minut! Urdro, një prekje e tilë, si që bërë, unë nuk lëndon asë foshkin. Foshkin e elefant, e dija, në fillim vjetë për shtu më përsa i gishti. Jo, tri, më falin, që punin dërë falin të provat, po këtu kemi hasur në një rap serios. Një riu, me të cilin përpunoj, po është të qëmëndur. A, unë i shmëndur, a i më përshky, a i më qëmër me gisht, a i më përshky, a i më përshky, a i më përshky, a i më Thuaj! Unë nuk të shëtë të presi! Këtë mba fetë hënë! Jam të fetë brakë! Dijoni këtë, zotri! Unë vërtet që nuk shikoj më ndër një arsye për të vazhdojë provat. Po, por e nuk shikoj më ndër një arsye të vazhdojë provat. Jo, unë nuk shikoj arsye të vazhdojmë atë çfarë që se kë njëri po u persekuton. Ka 11 vjet që prek të barhak. Po unë nuk e jap të këtë aksi. Dija më dija ka 11 vjet që e prek këtë që të mafunoj të mirë në bal. E dija më dija. Po zoti Clark e janë ishtën tek dhomat e aktorëve dhe diskutojnë pilotën. Doni të them të vërtetën? E dija. Doni të vërtetën? Unë nuk desha ta bëja fare të skeç. Uuu, kënja shtarë, kënja shtarë! E pia mu lutë për është ati në telefonë! O shtë të jam bëtë këra! Në ja diskute më njanë që pësë. Në falë të mbajtë, në falë të ati. Dëgjoni, zotri, më falë që bëjë ndërpresim provat, po! Po që dhe duhe i mua, unë duhe që ndërranja në juqetë. Këj njëri për në persekutonë! Javën e kaluar në shtëpinë e tij mundsoni sikur. Mundsoni tikë, ruaju që është i çmendur, ruaju unin. Sa ka nevojë? Nuk, sa ka pasur fund. Hiç ka jam ju dia të tani. Hiç ka jam. Shkoj ta dish se ke pun pa ty. Ka jam ajo të thua. Jo us. Të qoha. Ai ka marr fund po unë jo. Unë jo. Vai, vai. Çat, çat, çat. Të rështë një
Po që thujet me, nuk e dua, doktor. Mirë. Në darë që të thonë, të mësyni për tani, një për tani, shpet. A e, të nëse marrë vesh a një që unë, se s'dua ti, a pa ti këtë besi. Po që ti të për të nuk atë, jo për të thonë, që të do bëhesh mirë, vetëm që të thonë, merë frimë, që të thonë, në darë. Patatina lesë. Më kujtu, më kujtu e emë. Patatina lesë, më kujtu. Jam po a infermeri që isha dje dhe që kam qënë për të e vresht. Daj, mos bëj lotra me mua. Që lotra me mua? Unë me zi për të një kam shatë bukë ti thua bëj lotra. Se e fike televizorin? Po, unë bëjtë shohë se ato se ty kur plon. Edhe asë njëri, asë tjetri nuk jeni interesant. Më farë. Këte e tutje do përpishëm të fla në mënyrë interesant. Qëfar është sot e martë? E mërkur. Unë, rashtë të fletë e hënën, ku vajti e martë? Po, a nuk e kemi parë dy njërë Michael Douglasin të jetë? Njërë. Një. Dë. Mirë, mirë, dë. Asë që më kujtojtë fare. Mirë isha dje. A, ne po bëjmi mirë. Ne. Përse ti kurë së mërët? Kjo është për qeshërë? Kjo është për të qishë. Me qëfar shpito të avjes të qishë. Po të, vazhdosht i ashtë qokoladat e mija, shtu si që ke zënë vërtet do të flasësht. E po ti nuk i ha dhe nuk kam dërmën tjerë në plera. Unë po grumbulloj energji për dimër. Ma se do i gjesh në një interval të vogël kohë, sa të më matësh tensioni. Ta mata, sot e ke shumirë. Kur më matë tensioni? Kur po plie? Tensioni matet kër njeri është shkuar. Pa buhet $100 në dit këtu. Edhe ta matë tensionin kër jenë në gjumë. Të them të vërtetër ka mendimin se ti nuk mërvesh nga këtë profesion. Edhe unë jam njeri pa paragjykime. Kurse unë jam me paragjykime. Mua nuk po përqenjë të sëmurët që i tregoj një fermireve të diplomuara se të punoj. Do t'a pish qajnë të një? Jo, se të pengoj të shijosh qokolatën. Mos u bëj një strecë. Kështu si unë vetë të mbes jo me mua. Unë si ha fare qokoladat. Ha, ha, e gjithë këtin po deshe. Po së ngope, maro dhe lullet. E di pëse nuk dheja mu qëfar do të thua shti? Jo, nuk e di përse. Se kam të mirë ndjenjën e humorit. Mua më njojnë si njeri që kam ndjenjë të mirë humorit. Da e sta marë për të keqë që do të thua shti. Po të bëje punën si që ke ndjenjën e humorit, unë nuk do të ngryshja do të deri ditë në hejtë. Kush më mori në telefon? As kush. Mu bërë sikur të gjova telefon. As kush s'ka telefonuar. Ti të mirë? Bëra një se jo, mas një më të e. Qo, o, mosmi, rëvëlloja stafën të lukë. Mu më duhet një ditë e një natë ti bëja shtu, si që duha vetë ti vetëm i djallës. O, sot që kemi ngritur ma mërë. Mos më rëvëlloj shtavin kur jam shtërë në ta. Aha. Ti nuk të pëlqejnë për të ndihmoj njerëzit, apo jo? Po të duash që dikush vetëm të rri këtu, të bëj se hir, më mirë merr një qen. Do t'ja them edhe mbesës tënde këtë. Unë nuk po qajm, unë dy gjëra them. Mos ma mat tensioni kur jam në gjumë dhe mos ma rregullosh shtratin kur jam shtrirë në të. Ja, ma unë nuk mërzitem të mos bëj asgjë për sa kohë që më paguaj. Më hajt. Ta sil të bakon? Harroje, nuk më hajt.
Sa vjeç është një grua si puna jote? Kjo nuk është puna jote. Po unë nuk të kërkova punë. Kam 21 prambera. Ashtu? Ashtu? E martuar je? Ja, burri më vdiq para 4 vjetësh. Ti ishe infermier, ja, kur vdiq burri. Ja, nuk isha unë infermier, ja. Dëgjoj, ti i përpiq të blesh sa se mua duhet pushoj pak mirë. Të të them diçka. Si vejush e diplomuar, ti e grua tërheqës. Ah, mos e bëj provë mua. Kush më bën provë? Ti po tregosh i pacit në i mënyrë që nuk më pëlqen. Po pse shqetësohesh më? Po unë jam pazarar. Unë as pantoflat e mia jam në gjendje ti mbaj vetë. Që më duhen pantoflat e tua? Edhe mos përfiton nga dhunshuria ime. Se unë nuk ndi as një pjekë qardje edhe nuk shpresoj të ndi as një tardhme. Po mirë, mirë, si me ndonë ti për një fërkim të mirë me alkohol? Po unë sa po të fërkova mu? Jo, jo, të fërkoj unë ty. Dëgja, unë e di që ti e duaj këtë që të më ngresh nervat, a? Ti ke qenë këtu a ngresh nervat njerëzve, apo ja? Mirë, po unë jam një njeri që nuk e prish gjakun. Këtë drejtë, është më mirë të marrë një qenë. Be, si e duron të gruajo të gjorë një burë si ty? Kush të ka thonë për gruan ti me të gjorë? Besa jo të gjorë, pse këndër mund të martohesh prap? Ose ke propozim për martesë? Ja, me mua, po unë s'kam ndër mund të martohesh prap, veç kësaj si ti pijë. Pëse, mos është qështje feje kjo? Ja, është qështje moshe, se shumë shpejt do në fuzje në vete gjallë. Se mos me ndonë që s'kam para, kam sigurim shëndetësorë. Do të mbyllësh gojën apo ja? Kur të mbyllësh do jem në këtë botë. E po nuk e ule pak shpecin, a ti do shkosh? Po të ule shpecin, më kam 2 javë këtu, vetëm 50 metra kam bërë ti dhua ule shpecin. Dua të them, po deshe të bojsh prap mirë, nuk duhet të shqetësohesh më për telefonata dhe mesazhet. Edhe veçanërisht kur do të kthesh në punë. Kush e di, do kthehem apo jo prap në punë? Ah, ti po të duash mund ta kthesh në komedi gjithçka që të. Megjithatë, unë do ta jap një këshill zoti Klaer. Çfarë këshill? Bota është e mbushur me cëmur. Edhe nuk ka shumë doktor dhe infermier që të kujdesen për këtë cëmur. Edhe doktorët dhe infermierët nuk mund t'i bëjnë të gjitha zoti Klaer. Por zoti me urtësinë e tij pafund ka thonë që do ndihmoj ata që ndihmoj veten. Po mirë, ku është këshilla? Do më mërzite. Jo, mirë, nuk të mërzisë më, po se mora vesh ku është kuptimi. A, kështu, po, ta një u bore prap tipi. Ja, erdhën, çokoladat e ditës sotme. Dita. Ja, dita. Si është e sot? Mirë, them që të martohemi. Ashtu? Gjagja, mirë me shtu të ti. Masole e revistën. Tola, kam sile dhe gjithë të telegrame që të rojnë shërim të shpet. I ke nga gjithë pyrët e spektaklit, zë? Dhe kjo është nga kryetari bashkisë. Po për reklamën, a të morën ata të ujit mineral? Po kemi kohë bolë të gjatë të folur për reklamën. A keni ngrënë të një shonë ilë? Në kumë ajo? Si e kumë ajo? Ajo mbaroj një kile me qokolata. Shko për një orë pushim të dhe këndrojë më këtu. Faleminderit, një qika e ripasur dhe më bëm të mirë. Edhe tani që po iki, nuk duat të shqetësosh, more vesh? E mora, bolë më mërzite. Edhe mos u ngri për të shkuar në banjë. Përdor ti e di se çfarë. Edhe por nuk u ngrita, do ta bëj ti e di se ku. Është infermiere shumë e mirë. O zot. Pas ka vdekur Ber Eisenstein, 78 vjeç. Xhaxha, mund ta lësh pak revistën, lutem? A më solloj puro? Xhaxha. E kupton ti që ke kaluar infarkt apo jo? O Gjëgja, po ke viti që shpëton pa u lagu, mure puro, të sanduicë, të tensioni këte i nerva të ndenjë. Nuk vazhdo në të këshu, Gjëgja, nuk ta mbam në zemra. Këto janë lajmet e mira që e dhe të mi apësh, ti kishe lënë për të mërkurën tjetë. Fola me doktorin sot në gjesë, edhe do jemë shumë e drejtë për drejtë për ty. Gjëgja, do e darë shë tension. Dua të them do e heqë shdorë. Biznesi spektaklit barojnë. Deri kur? Për gjithmonë. Ti merr vendimet për Nancy-n Clark. Për Will Clark-un vendos vetë. Për Will Clark-un vendos unë, se jam unë njeriu i më i aftë dhe i vetmi që është gjallë. Nuk mund jetosh më këtu, Xhaxha. Nuk mund jetosh më vetëm.
se mua nuk më del hesapi që të bajnë punë infermieri për gjithmonë tani a fiton më shumë se ç'fitoj unë. Thënë largohet. Po e letë më marrë dhe mua me vete. Po ku të qoj të ajo? Dhe da të lutem shirë të vërtetë të sytë, lutem. Do t'a gjem një zgjidhje në të dy, në? Sot nuk vendos dot për të punë. Jam i lodhur do marrë një sy gjumë. Do t'a dish propozimin tim. Jam në gjumë, a ishe i mbylla sy. Dua që t'vish t'jetosh me mua. Në të gjë. Cili është propozimi dytë? Nuk të pëlqeu i pari? Nuk është ai i mirë, është ai i dyti. Po ku e di ti më të dytë s'ta kanë bërë akoma? Me gjitha të, është më i mirë se i pari. Lere këtë. Pse? Me fëmijët e tu e kam të vështirë. Ai i vogli, një ditë, më goditi me shkop bejsbolin në kokë. Mos të mbetet hatri, po unë nuk mundem atje. Kur të rritën fëmijët është tjetër. E di unë pëse nuk vjen ti. Nuk vjen se Lewis i jeton me të bjen edhe ti po përpiqesh ti provosh ati që ja del mban vetëm. Prandaj nuk vjen ti. Provozimi dytë. Mirë. Vetëm mos kërce për pjetë kur ta them se nuk është aq i keq sa ti ngëllon. Zire. Shtëpia e aktorëve të moshuar. O zotë. Është më keq se sa ti ngëllon. Se qa ti gabim. E ki gabim unë vajta e pashtë të birën e kaluar, po ti nuk ku mund të imaginoj se sa bukur që ishte aty. A, pas ka qenë atje, dhe nuk patë mirësin të prisje që në fillim, unë të mos bia dhe akord të vijat të këti. Po vetëm për ta parë, vajta, unë nuk bërë asë një marveshje me ta, vetëm për ta parë. A, zili aktorve pleqë, ja kjo është puna e parë që më ke gjetur në këta 10 vjetë. Ishte një vile vjetër, e rindërtuar buz një liqeni. Pase, kishte një verandë, madhështore, për ti nuk mund të e majhjë në osnaj. E dija, që do më shpije në një verandë, në një Gjers, a i të shtiu në mëndje të ka, po jo. Për mirë ma, unë nuk patem që të rishë verandë gjithë ditën. Ka atje një mjë aktivitete. Dijon, gjdo të premë këtë dhe të shtu në brëmje i apin shfaqe. Do atë e mirë ata pleqen, dhe akord, po janë gjithë aktorëve dhe qatë të tipa, amon në dojë më mirë se kashë. Përse në New Jersey, unë se të rëjtë do të New Jersey, rekomandimi bukur, asil të kënet, me shkjerëve të bukur të harruar. Të harruar, më qatë për ta kujtë se shumë mirë si të harruar, ku të harruar. Mirë, dhe shko shqipe vetëm një ditë. Po nuk pëlqeu, eja, jeto me mua. Për këtë do vendos vetë një Gjersin apo shkopin e bejzbolit kokës. Shumë mirë, tjetin, shumë mirë. Edhe unë shumë jam më e që jetë tjetin. Po ti, shdo të bësh? Si shdo të bëjë unë? Po ja ti, nuk do vishë të pëta kosh atje? Dëgja, po sigurisht që do vitë të takoj të shkët mytë. Do vi të takoj sa herë që të mjepet mundësia. Por pse ti mendove se nuk do vija të takoj atë? Po jo, si të the, përse i dërgoj njerëz i ta zil dhe halë? Po që nxapo unë do vi të takoj qdo javë. Po do të cilë revistën. Do të cilë fëmijët. Jo, fëmijët jo, mos mi si. Kjo është hera parë që po më fletësim besë, jo t'ja gjejë. Po që t'ja mund të moment ka pritur prej 15 vjetës. Jo, po më puthe e i anullohë e të gjitha. Nuk të puthe. Do të të kërkoj e një ndërë vetëm të lutem mos kërce për pjetë kur t'a themë. Lewis i dëshiron që t'vi për vizitë. A, ti dashme të më vrasësht, se s'mëson e purëm. Êshtë shumë i pikëlluar që kur ndodhi kjo. Po shkujtoni se unë dje e mirë, ti pande se unë vuaj nga shytat këtu. Dy herë të ti të menë telefon për ty të për të. Êshtë për shpik e vrerë, po të temë. Sonde i thua se jam më keshë. Aj, nuk është mirë për vete, më rëzuan nga diabeti, ato dhe... Edhe sytë pa e lëmë për ditë e më shumë. Jo, nuk është ashtu se nga sytë shikon për bukuri, kur më pështin në fëtyrë. Po kush pa ndepi se ti sjell lullet edhe çokoladët? Kush ti sjell? Pa, i më të sjellë të gjitha vetëm se i bëjmë ratirë, se i di që ti po ta marrësh veshën, i kapi flutron, një nga një në kosh. Pa, i mi ka shumë. Pa, i mi ka sjellë gjitha. Në meri i të gjitha në vjerë. Po,
Zotë, të lutem, është e rëndësishme kjo, është e rëndësishme për mua. Është e rëndësishme për ty. Po fundi edhe për ju, si është. Dëgjoj, do vi vetëm për të përshëndetur. Vetëm për të përshëndetur. Po rendoj vetëm kaq, vetëm për të përshëndetur. Po, po më çpoj me gisht. Unë vdes pasaj. Do juhet vrasje me paramendim të atish. Mirë, në qovë se aji do të vi, unë nuk e ndaloj, por nuk të premtoj se do të apërshëndes, mund edhe të më zërë gjumi. E dhja që nuk të më aprishi, e dhja, do t'i bëhet shumë qefi. Alo? A mund t'i thoni zotit Luis t'vi si për? Po po t'vi, t'vi. Falenderit. Ti bandesë unë, do t'i japa ti i kënaqësinë të më sho duke lëmbuar këtu në shtrat. Do t'ulem atje në konduk që të dukem sikur jam më mirë me shëndetë se ai. Ti doktori tha që nuk duhet lëvizësh në asnjë mënyrë nga shtrati. Arve e Luisit për të më kërkuar falje, këtu është arsye madhore. Për mua kjo vlen edhe një infarkt tjetër. Sire, qa ketë në ndenga? Edhe poltronën merë shpjere atje, atje në fundë dhomës, se duha që kur të vi, të lodhet një këmbët a i pjerë bërështë. Jo, gjaketën sportive, atë, gjurë blu, se do jetë kërkes, ceremoniale për falje. Pa e nuk po vjerë për të kërkuar falje, a i do vetëm të të përshëndes, ka? Osë më kërkoj të faljur, do vtes në vëndë ka i nati, dhe duaj e për, duaj e për. Kej që e njësë në tërës të punë. Kej që mua në duke se unë njësë shumë mirë, që e atje për të rëmë, atje në fundë dhe më të atje. Ashtë, se duhet që kur të ullëm, të shikoj një lartë poshtë. O, që që kjo është era fundit dhe e fundit, unë nuk i pusë më hundët kurën e kurën të kurën të uja. E të më shiu më të bëndë të më të mirë ditën e sotme, se të bëjë zemra matë, po të shia që rinë të këtu e më kërkot e falje, po si pulli lagur ashtu. Në herë, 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 a sa mirë ju së mora. Bjeri, bjeri dhe njerë, bjeri. Ir! Foto pravda! Opaj, po vim. Kus po vim? Qutë, po vim pak. Basta vitër po drëmi, sa po e një brënda, ma e të gjatë një. Jo, zdoa të dupit që më tri dhe duhet. Gjagja, ka ardhur dikush për vizitë? Si, kush ka? Shiko të gjatë të kusht në ka ardhur për vizit? Shiko, në shkam syrë, syrë. Will, jam unë! Luis. Luis, pa vrëllë se nuk të shohë, mirë, nuk të shohë. O, që nga ti, Luis. Po, e di që po pushonë nuk duha të të shqetësoj. Jo, unë në ja, por lexoja disa telegrame që më kanë dërguar. Kryetari bashkisë, opra, presidenti. O, sa mirë. Shko sa lullet të bukura. Të bukura këto lullu. Ma të shati hidhja se s'më përqenë era. Njerëzit të gjithmonë më dërgojnë lullë, kuti me qollat atë lira. E më duan të mirë. Do mështë do, të gjohë. Unë nuk duan të të shqetësoj e dikë më pushonë. Edha vetëm për të të parë se si e me shëndet, nuk duan të të marë kohër. Edha të të themë. Nishtë në tjeta, edhe miru pafësi. Po jo, që ndrove qa, sa të më zërë gjumi ullu, të lafosim i ca. A, i e i sigur që i e mirë? I jam i sigur se ke e për të më thëmë, më shumë se fjalla mirë se të gjeta. Po, kjo po. E doj një qaj? A, një qaj do të pia me kënaqësi. Shko në kuzhinë dhe bëje vetë. Që shtë arë kjeve, të presu poshtë dhe ju aporosis të dyve nga një qajmi? U largohesh, nuk ke dëshirë të dëgjosh ato që do thot Luis. Nuk ma do mundja se është e nevojshme, Gjagja. Zoti Luis gëzojmë që po ju shohë sërishë dhe që po ju shohë bashkë. A, vajzë e mirë. E mrekullushme. Nuk është fort e zgjuar. Vajzë për shëmbarë. Nuk më thua, a kështë do gjithë që të duhet këtu? Këtu, po që më duhet mua këtu?
Libra, revista, gazeta. Jo, se s'kam ko, s'kam ko. Më duhet t'u kthej përgjigje adhurusve të mi. Me akoma letra nga adhurusit? Ty nuk të dërgojnë. Mua më kanë dhënë dhe si antar jurish. Vetëm më kujtojnë akoma që. Më falë. A je i sigur që nuk të bëm këtë që të flasësh? Unë nuk po flasë. Unë po u përgjigjem pyetjes për të folur po flet ti. Pse si është puna, mos ke për të thënë në gjë me rëndësi të madhe. Si për shembull? Po ku të di unë se çdo të thuash ti? E di unë se ç'ke ti në mendje? Nga ta di unë se përse ty nuk të zë gjumi natën? Kush të tha që s'më zë gjumi natën? Unë fle për shtatë parë qefi që të zohë. Që di se këshu duke si i lodhur, si i tërvëllor, si një njeri që ka një barë të rëndë në ndërgjegje. Nuk, jo, nuk kam asë një barë në ndërgjegje që të zohë. Nuk... Je, sigur se ndihesh mirë. Jo, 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 nuk kam asnjë barë në ndërgjegje. E vetmja gjë që më shqetëson në shkjet. Ti, miku im, u smure. Faleminderit. E pranova kërkesën tënde për falje, faleminderit. Çfarë kërkese? Kush kërkoi të falo? Unë po them që më vjen keq që ti, miku im, u smure, kaq. Po kush thua ti më smuri? Vera, të kush të smuri, tani unë rritë për ti të si i marë, edhe të më smuri, për këtë, sigurisht më vjen keq. Në rregull, pra, për teresa të vjen keq për diçka. Po më vjen keq për indianët që vdesin nga uria, po zdo t'i kërkojnë ndjes indianëve, nuk e fraktoj unë uri. Dale, dale, se unë nuk të akuzoj për indinë. Unë po them se ti je fajtor, që unë u smura. Dhe me që erdhe deri këtu për të kërkuar falje, unë jam aq fisnik sa ta pranoj kërkesën tënde për falje. Mos u bëj fare fisnik, sepse unë këtu nuk erdha për të kërkuar ndjes. Ti erdhe këtu me kapelën në dorë, jo. Po, mirë, dakord, po kjo kapele bën $25, nuk mund ta palose ta fut në xhep. Po kur s'ke ardhur për të kërkuar falje, pse e dërgoje lulje dhe çokoladë? Me një minutë. Unë të dërgo kam lulje dhe çokoladë. Po, se të vrisë ndërgjegje prandaj. Nuk të zhinte gjumi natën, prandaj erdhe këtu me kapelen dorë. Vetëm se kësaj radhe, mirë, unë nuk po tregojnë fizik, edhe s'po e pranoj kërkesën të dhe për falë. Si të duket kjo aty? Jo, unë e mora vesh që puna nuk ishte në regull, që kur the futu brënda, me vëtë që të thuash y. Jo, puna në shumë në regull, unë e mora atë që të shëroja, edhe tani jam i lumë. Po që farë more, se unë nuk pranoj kërkesë që ti të më refuzosh. Unë nuk e diskutoj me këtë punë, unë jam i smur, kam kaluar ju fakt. Will, e ti se si është puna. Ne të dy nuk meremi vesh mirë. Do të të them të vërtetën. Edhe unë, për herë të parë po ndjehem pak i lodhur. Në një farë mënyrë ky infarkt më bëri mirë se kisha nevojë të shpëllohesh. Mirë, po tani çka ndër mund të bësh? Si të them, i me mbes më bëri dy propozime shumë të mira sot. Ashtu? Them të pranoj të dyti. Da, ja, akoma në gjendje të punosti. Nuk është në i gjë e madhe, pjesën më të madhe të kohës duke u shplodhur do të kaloj. Ndo është ta japë në i qfaqet të shtunave a diqka e tjilë. Vërdit ku? Këtu? Në New York? Jo, jo, diku jashtë qytetit. Shumë mirë. E po, ti e di që unë nuk mund të rri ashtu fare, fare, po. Po, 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 po. Po ti, ti qëfar këndër më të bësh? Unë jam shumë i lumtur se i me bi do të lindë prapë dhe dhoma që kam shpinë e tyre do të duhet. I dhoma vendosa të mos ju bjerë në qafë, e biseduam, gjëre, gjatë, dhe unë vendosa të shkoj në azil, në shtëpinë e aktorëve të moshuar. O, zotë, o, zotë, unë e hëngra prapë gishtin. Çfarë ke? Ke dhimbje? Jo, presë të më vinë. Minuta, ka nevoj të lemëroj doktorin? Doktorin, nuk ka që më bëtë doktorin, Luis.
Nuk ka të bën, në qoftë se është si doktori që luaj jetën e skeçit. Doktori dhe taksat. Sa herë kemi bërë atë sot? Ne gjithmonë qëllonte në shenjë. Ah, qesh edhe ti një herë, ha? Je i çuditshëm, Luis. Vërtet që më ke qartë këtë rapin, gjithë jetë. Unë të duroja se ishe i lezet që më kishe i humor, prandaj. Do të them cila është e meta jote, Will. Ti meri shumë seriozisht shakat. Ato kanë qenë shakat. 23 vjetë kemi lotur komedi, po ti nuk i ke shijuar ndonjëherë. Po ti ishte për shijuar. Shkoja në Sportel edhe prisja biletën si spektator. Po. Tani mbas se duhet fillosh ta shijosh me një çik. Megjithatë, po të kesh kohë të lirë, dilme një randë nga shtëpia e aktorëve të moshuar për vizitë. He, me të parë, me të bërë. Tani që të pash, vërtet një e më mirë. Unë po largojmë, se ndofta këtë një syrë të pushokës, të marrës një syrë gjumë, natën e mirë një kuintë. Qëndro edhe të sa të zërë gjumë. I hodhe ndojnë syrë e vistë sotë? Po, ka vdekur derë në Ezeshtejnë. Por Ezeshtejni? A i që loste avokatin e familjes të palatit? Jo, a i ishte Sem Heseltajnë. Berë Ezeshtejnë ishte a i që loste Ramona dhe Rodrigo. Jo, Ramona dhe Rodrigo se i ishte Gjeka Armosoni. Berë Ezeshtejni luam të avokatin e familjes të palatit. Alo, jeste ljotë të.